Ju zë makina kur udhëtoni. Zgjidhjen e keni në shtëpi. Kjo është receta që ju vjen në ndihmë. Gjatë udhëtimeve me makinë, anije ose aeroplan me siguri keni ndjerë një erë të përziera të stomakut dhe sërish ndjeni edhe ndjenja të pakëndshme. Shkaqet janë gjithmonë të njëjta, një mori sinjalesh mikse që truri juaj merr në të njëjtën moment. Kjo gjë ju bën të ndjeheni të turbullt dhe gjithashtu të sëmurë. Një nga metodat më të vjetra është receta me xhenxhefil, një mënyrë e rikonfirmuar nga studimet e fundit të cilave i referohemi, xhenxhefili është efikas në parandalimin dhe qetësimin e trupit kur ju zë makina, deti ose aeroplani. Shkencëtarët danezë gjatë një studimi që përfshin 80 persona para një udhëtimi me anije testuan fuqinë e xhinxherit. Studimi tregoi se personat që konsumonin xhinxher përpara nisjes patën më pak simptoma të turbullimit ose përzierje nga udhëtimi. Xhinxheri mund të gjendet në formën e tij natyrale si rrënjë i freskët, i bluar ose në formë lëngu.